Kreu i qeveris Rama ka folur sot në parlament si kur të mos ishte ai kryeministri i vendit. E para protesta i dha një shuplak qeveris. E dyta protesta i dha një grusht opozitës. Dhe e treta protesta i dha një shpres shoqëris. A i ka përsëritur edhe një herë ftesën për dialog të shoqëruar me gatishmërinë për plotësimin e 8 pikave. Gjitha tyre që thonë plotësoj pikat, u them pikat ne jemi gati ti plotësoj një për një. Një për një. Ne jemi përgatitur jo vetëm për çfarin, por dhe për sin, por duhem ta diskutojmë këtë me studentët. Në ndryshim nga kryeministri, ministri e arsimit Lindita Nikolla zgjodhi sallën e parlamentit jo për të premtuar zgjidhje, por për t'u përlotur nga thirrjet që studentët kanë lëshuar gjatë këtyre ditëve në drejtim të saj. Askush ndoshta nuk do të dëshironte të ishte në vendin tim. Lindita Nikolla, dil nga ministria. Të kanë ardhur studentët dhe jo ushtria. Thëritën studentët, undola dhe dal nga ministria. Sepse nuk e kam hiç të vështirë. Kam punuar çdo ditë si tishe fundit punë, ditë si ministre. Ndërkaq kjo seancë ka rikthyer në kuvend edhe përfaqësues të opozitës duke thyer kështu pjesërisht bojkotin. Deputetët e Televizjes Socialiste për Integrim kanë propozuar disa amendamente, të cilat u hodhën poshtë nga shumica. Pra, kundër propozim? Nuk miratohet propozimi, vazhdojmë me rendin e ditës. Në shën proteste për ndërprerjen e fjalës nga kryeparlamentari Ruçi, ata kanë hedhur në drejtim të kryeministrit ligjin e arsimit të lartë. Rudina Hajdari tha se për atë që po ndodh me studentët jeni të gjithë fajtor, të majtë të djathtë.